Pasi kemi ndjekur një analizë se sa i përket të impaktit që mund kenë ndryshime klimatike në Ballkan, kemi përbiseduar pikërisht më detajuar me zonjën Laureta Dibra, menaxher projekti pranë UNDP-s në Shqipëri dhe sigurisht e fokusuar tek pjesa e klimës. Në fakt zonja Dibra, kur ne flasim për ndryshime klimatike, shpeshherë na është dukur sikur është diçka shumë e largët për Shqipërinë dhe ne jemi një vend i vogël, por në fakt situata e ditëve të fundit apo viteve të fundit, përmbytjet në Bosnjë apo përmbytjet që kishim dhe në Vlorë, po tregon që mbase nuk është edhe aq problematika që largët. Në fakt, sa duhet, nuk po them friksomi, pa duhet të shqetësomi të paktën për të ardhmen? Në fakt është e vërtet që para shumë vite, të paktën në 10 vjeçarin e fundit, çështjet e ndryshimeve klimatike kur diskutoheshin në nivele të ndryshme, kanë qenë si çështje skeptike. Madje ishte vështirë që të relatohesh ndikimi i klimës në atë të përditshmen tonë, po qoftë edhe në ndikimin në aktivitetet ekonomike të një vendi. Megjithatë, unë mendoj që situata ka ndryshuar dhe kjo duket në të gjitha nivele, qoftë në nivelin e politikave, për të ndërmarrë masat të caktuara dhe për të sidomos në procesin e planifikimit apo në procesin e buxhetimit, që është një nga proceset më të rëndësishme në këtij procesi, dhe sigurisht për projekte pilote të caktuara, por gjithsesi hapat kanë filluar të ndërmerren. Në fakt, ndryshimet klimatike janë evidente, ato po ndodhin, dhe këtë gjë Shqipëria e ka raportuar nëpërmjet raporteve të ndryshme të Komunikimeve Kombëtare, në kuadër të Konventës Kuadër të Komeve të Bashkuara për ndryshimet klimatike, ka përgatitur 4 raporte ku janë përgatitur skenar të ndryshëm të klimës për indikatorë të caktuar, si kurse është ndryshimet e prishme të temperaturës, të rreshjeve, ndryshimet e nivelit të detit, dhe ose valët e të nxehtit, ose ditët më të ftohta, ose numri i ditëve më të nxehta të vitit, si thua, është indikator të ndryshëm, dhe nga observimet e bëra për shkakun për periudhën 2001-2010, u pan që ka një trend në rritje të temperaturës krahasuar me periudhën 1960-1990. Në studimin që kemi bërë për të parë projeksionet e klimës se si do të ndryshojnë këta indikator në vitet dhe në 2050 apo dhe në 2100, është marrë në studim një situasit vite referense, periuda 10 vjeçare 1995-2015, dhe janë parë që temperaturat pritën të rritën dhe në vitin 2050 nga një deri në 2 gradë në skenarin më optimist dhe më pesimist, dhe këto janë bërë kryesisht me modele të rekomanduar nga panelin ndërqeveritar për ndryshimet klimatike, raporti 6 i tij, të cilat janë modele që integrojnë jo vetëm indikatorët e klimës, por edhe indikatorë social-ekonomik. Gjithashtu, shikohet që deri në vitin 2060 në skenarin më të mirë, mendohet që të ketë një rritje të temperaturës nga 2 në 4 dhe në skenarin më të keq nga 4 në 6. Çfarë do të thotë që rritja, pritshmëria e rritjes së temperaturës do të rrezikojë dhe do të ndikojë absolutisht në gjithë aktivitetet e jetës së vendit. Po ashtu rreshtjet mesatare vjetore e rreshtjeve pritet që të ulet, por aman do të ketë rreshtje intensive me një shpejtësi më të madhe. Pra, po ndryshon volumi. Pikërisht volumi, intensiteti i tyre dhe frekuenca e tyre, që shoqërohet me përmbytjet, me vërshimet, me erozionin lumor, detar. Ndjarë pak as dhunshme në base? Absolutisht, por ne nuk është e kemi prerë, dhe periudhat dhe 2010 ne kemi pasur, le themi, ndikimin e rreshjeve në zonën veriore të vendit, dhe këte përmbytjet, po ashtu në zonën e Novoselës, prapë në ato periudhë, dhe tashmë së fundi në qytetin e Vlorës, pra në zonën jugore të vendit. Kështu që tashmë kjo është evidente, risqet që lidhen me këta indikator që pritën të ndryshojnë, do të ndikojnë thatësirat, po kjo ndikon direkt në burimet ujore, ndikon në sigurinë energjetike, ndikon në jetën e komuniteteve të drejt për drejt, në shëndetin e njerëzve, nga ana tjetër shoqërohen me, sikur se tha, me përmbytjet që kanë ato pasoja të cilat dihen dhe janë evidente qoftë për jetën e komunitetit, qoftë për asetat, për pronat e tyre, për pronat e bashkisë, të gjitha, apo edhe për vetë rritjen e sëmundshmërive, kur dhe shpeshherë këto kalojnë edhe në gjendje epidemike, kur nuk merr masa të duhura. Rasti i virusit Nilit për shembull, që është një nga rreziqet. Absolutisht. Gjithashtu rritja e nivelit të detit. Rritja e nivelit të detit ka ndikimet e veta. Ne kemi një, domethënë, skenar që kemi pasur për
rritje në tregojnë që deti mund do të ketë një rritje dhe në vitin 2050 afërsisht nga 24 dhe në 65 cm dhe dhe në vitin 2100 dhe në 90-100 cm. Qëfar kjo gjë pa diskutim që kanë dikimin e vetë në turizm, në bujësi, në gjithë të sektorë që janë edhe më të prekur. Para se të ndalemi tek planet apo masa që janë marë, Shqipëria në krahasim me rajonin, ka diferencime po themi, sepse ne po shohim që në base është, si themi, reljevi Shqipërisë, base për pjesën e rreshqitjeve dhe... Shiko, reljevi Shqipërisë absolutisht që e favorizon, duke qenë që është shtrirë, ka një shtrirje të gjatë në zonës bregdetare, e favorizon ndikimin e ndryshimeve të klimës. Në një studim që është bërë raporti i MESDEU për ndryshimet klimatike, MESDEU konsiderohet si një nga pikat më të nxehta, hotspot për ndryshimet klimatike në nivel global. Dhe Shqipëria duke qenë pjesë e këtij rajoni, dhe sidomos pjesa gjithmonë e Europës, pjesës jugore, po themi Franca jugore, Spanja jugore, këto janë shumë të impaktuara, pritet që të impaktohen më së shumti nga ndryshimet e klimës dhe Shqipëria është futet në atë zonën më të nxehtë edhe të Ballkanit, qoftë edhe për shkak të rajonit. Dhe sikur të thash, rritja e nivelit të drejtë do të impaktojë kryesisht Adriatikun dhe shumë më pak Jonin për arsyes që është më shkëmbor, më i lartë, ndërsa pjesa bregdetare dhe sidomos zonat e qyteteve që përfshijnë shumë Tirana, Durrësi, Vlora, Fieri, Elbasani, do të jenë këto zonat që është fushore, mesetare, do të jenë më të prekura, po dhe sidomos via bregdetare. A keni bërë një përllogaritje pak a shumë cilat kanë qenë, po themi, efektet e këtyre ngjarjeve që kanë qenë episodike përpara, po tashmë më duket sikur janë shpeshtuar. Pra ka një përllogaritje sa humbet Shqipëria apo cilat janë pasojat? Fatmirësisht jetë njerëzore nuk kemi pasur humbje. Shiko, ne në fakt kemi marrë më shumë me vlerësimin e riskut dhe të vulnerabilitetit për 5 sektorët prioritar, që ka qenë bujësia, turizmi, zhvillimi urban, energjia edhe transporti. Dhe nga ky vlerësim i bazuar, si të thuash, pa diskutim në metodologji ndërkombëtare, ne kemi arritur në konkluzionin që bujësia, turizmi dhe zhvillimi urban janë tre nga sektorët më të ndikuar nga ndryshimet e klimës. Nëse do t'i rendisnim si njëri pas tjetrit, do të thosha që në sektorin e bujësisë, disa nga, po themi, që është një nga sektorët, le të themi, vital për jetën e shoqërisë shqiptare, për ekonominë shqiptare, që lidhet qoftë me punësimin, qoftë edhe me prodhimin e brendshëm bruto, ndikimin që ka, dhe ndryshimi i kohës së kultivimit, për shembull, të kulturave bujësore, nëse më përpara kanë qenë në periudhën mars-prill, tani janë më të hershme, fillojnë që në shkurt. Kjo të çon të mendojmë që gjërat duhet të ndryshojnë, praktikat agronomike duhet të ndryshojnë. Gjithashtu është rianëritur numri i sëmundshmërisë ose llojet e sëmundjeve në kulturat të ndryshme, në bimë të ndryshme bujësore, gjë që e cila çon në dëmtimi dhe në uljen e rendimentit dhe produktivitetit të tyre. Po ashtu ujitja dhe kullimi, sigurisht rritja temperatura në sinën e verës që e cënon furnizimin me ujë për nevoja bujësore dhe kjo gjë pa diskutim që do të çojë në uljen e rritjes së tyre dhe njëkohësisht kullimi, në qoftë se sistemet e kullimit kanë përdorin pompa të cilat kanë pasur një kapacitet kush parashikuar shumë një flow i ujit, një prurje ujrave, po një sasi të caktuar tashmë për shkak të klimës, pra nuk është se është gjë e ardhur vetëm nga klima në kuptimin, por është një gjë e shtuar, është një gjë shtes, është një gjë ekstra, pra është në qoftë se është dizenjuar një pomp për të në prinsat i saktuar prurjesh uj, tashmë me studimet që janë bërë, me evidencat që janë historike, të regojmë që po, ne duhet të rishikojmë, ne duhet të planifikojmë ndryshe dhe duhet të përshtatemi dhe këture ndryshimeve. Në thëmë të sjedhim investimet të reja që të ka një kosto ekstra për teja saj që është parashikuar. Pra, në shumë se ke një sistem kanalizimesh në një qyteti që është dizenjuar bifjala para 30 vjetës apo 50 vjetës që ka patu parasysh faktor të tjerë social, ekonomik, por edhe klimatik, sot a i del jashtë funksionit për arsye, sepse si kur se ndodhi dhe në qytetin e Vlorës, sepse edhe pompat hidrovorët duhet të rishkojnë pa diskutime dhe pjesa menageriale. Një ndërhyrje dhe në planifikim urbane le pastaj për... Pa diskutim, po. Në fakt, a ka, ekziston një harte Shqipëris, po themi, për qëfar rezikot
X qytet, po themi, nëse kemi parë kemi... shumë Shkodra dhe Vlora tani janë, po themi, 2 pikat më të nxehta për përmbytje, ndërkohë që pjesët malore që mbase mund jenë për rëshqitje. Ka një lloj harxhimi të Shqipërisë. Ne kemi bërë tashmë në kuadër të këtij projekti që unë jam duke menaxhuar në UNDP për hartimin e planit kombëtar për përshtatjen e ndryshimeve klimatike. Ne kemi hartuar edhe 8 plane bashkiake për bashkinë e Vlorës, të Fierit, të Durrësit, të Krujës, të Kuksit, të Përmetit dhe të Gjirokastrës. Dhe kemi bërë hartëzimin e rreziqeve për tetë këto bashkitë dhe ekzistojnë absolutisht dhe në kuadër të projekteve të tjera harta të rrezikut të përmbytjeve apo të rrezikut për sektorin e bujqësisë apo sektorin energjetik apo për sektorin e transportit, në cilat janë akset rrugore më të rrezikuara etj. Dhe këto janë bërë edhe nga programi i ndryshimeve klimatike të UNDP-s, por edhe nga organizata të tjera, sikur ka qenë Banka Botërore apo Gizi dhe të tjerë. Kështu që hartat e rrezikut ekzistojnë. Dhe ne i kemi prodhuar këto, madje në identifikimin e masave përshtatse, ne i kemi bërë edhe hartëzimin e këtyre natyre. Ku janë të caktuara për shembull se ku duhet të bëhet ndërhyrja. Masat janë të parashikuara këtu, pavarësisht se janë në shkronjë të vogla, por ne kemi bërë harta për të gjitha, ku janë të përcaktuara vende se ku duhet të ndërhyhet. Me... Këto 8 njësi janë përzgjedhur si njësi po themi më të rrezikuara apo janë përzgjedhur për arsye të tjera? Jo, këto... u zgjodhën për, domethënë pati një analizë multikriteriale. Sigurisht bërë nga ekspertët të kontraktuar nga ne, të cilët nga një analizë që bën përzgjodhin këto bashki. Pa diskutim që edhe Tirana dhe Shkodra bënin apo Lezhë bënin pjesë në këtë qytetet bashkitë më të rrezikuara, por duke qenë që ato kishin projekte tashmë të zbatoheshin nga donatorë të tjerë, ne morëm përsipër bashkitë të tjera dhe për herë të parë ne arritëm të hartonim këto 8 plane të përshtatjes në bashkitë dhe 3 nga të cilët janë miratuar dhe nga Këshillat Bashkiake, është miratuar plani i Vlorës, i Gjirokastrës dhe i Përmetit dhe janë në proces përmiratimi planet e tjera. Pra për të shpjeguar, këto plane parashikojnë rreziqet që ka një njësi bashkiake, por edhe masat për shtatë, po. Domethënë, cikli i hartimit të një plani fillon me evidencat, grumbullimin e të dhënave dhe ne ngritëm grupet e punës nëpër secilën nga bashkitë me ekspertët më të mirë dhe që përfaqësonin fushat të prioritare, ato që unë përmenda, bujqësia, zhvillimi urban, turizmi, energjia dhe transporti, veçanërisht specialistët të cilët kishin një kohë të gjatë, do të 10 vjet punë dhe që kishin dhe të dhënat historike këto, si thua, kanë dhënë një kontribut shumë të madh në procesin e vlerësimit të rrezikut, sepse të bësh vlerësimin e rrezikeve klimatike pa diskutim që duhet të kesh informacionin e duhur, duhet të njohësh rreziqet, duhet të dish shkallën e ekspozimit ndaj këtyre rreziqeve dhe cënueshmërinë dhe vetë cënueshmëria lidhet me sensitivitetin se sa sensitiv është ky po themi sistem natyror apo njerëzor ndaj ndryshimeve të klimës, po dhe njëkohësisht kapacitetet adaptuese, se sa kapacitetet njerëzore janë gati për t'ju përgjigjur këtyre ndryshimeve, kapacitetet bashkiake, a janë ato gati për t'ju përgjigjur këtyre ndryshimeve dhe mbi bazë këtyre ne kemi bërë vlerësimin e rrezikut dhe i kemi ndarë ato me shumë rrezik, me rrezik mesatar dhe me rrezik më të ulët. Dhe mbi bazën e kësaj, pastaj kemi identifikuar masat, një listë të gjatë masave përshtatse, të cilat pastaj kaluan me një analizë tjetër cost-benefit analizë që prioritizuam, do të thënë masat më të rëndësishme. Dhe këto masat i kemi ndarë në grupe, si thua, masa të buta edhe masa bioinxhinierike. Masat e buta kanë kryesisht të lidhura me rishikimin e dhe forcimin e kuadrit ligjor, institucional, rritjen e kapacitetit për në bashkive, sepse këto janë plane, parashikime, edhe vlerësimi i riskut, si thua, është bërë me një bazë të ndërsaktuar, por ato ka nevojë që të rishikohen, të përditësohen, të updetohen, edhe me ndryshimet që ndodhin për hera dhe kështu që rritja e kapaciteteve në bashki është shumë e rëndësishme. Krijimi i strukturave të duhura brenda bashkive është shumë e rëndësishëm dhe që këto pastaj të ndjekin edhe zbatimin e këtyre planeve. Në vitet, sidomos pas viteve 90 kemi pasur për themi të menaxhimit të territorit problematika të mëdha që do thotë për shembull pranë është ndërtuar pranë digave apo zonat që nuk do duhet ndërtohen. Ndërkohë me ndryshimin që ne kemi klimatike, po themi afrimin e detit, sa radikale janë masat që mund do duhet të merren në vijim, sepse mbase do duhet për shpërtuar jetën njerëzore mbase dhe për shpërtuar, po themi, bashki do duhet apo njësitë e qeverisë qendrore nëse do të bashkohen me energji, do duhet të marrin masa mbase dhe shembje banesash në momentin e caktuar.
që mbas okay, sigurisht që këto janë gjëra të guximshme do duhet të jenë ndërhyrje. Këto janë gjëra sigurisht janë gjëra të vendimarrjes, por unë dua të them, domethënë, me kënaqësi që stafet e bashkive që u përfshin aty, por edhe ato të emergjencave civile veçanërisht, yes. që ndjekin në mënyrë shumë korrente gjithë situatën në këto bashki, i dinin ku pikonte çati janë domethënë, i dinin situata dhe ne në fakt kemi ngjerur shumë të surprizuar nga aftësitë e kapacitetit sepse në fillim të kur ti flet për ndryshimet klimatike duket si një se lidh dot atë konceptin e gjerë të ndryshimeve klimatike dhe ndonjëherë abstrakt me realitetin me atë po është aq e thjeshtë sa që në stinën e verës qofse më përpara ne dilim dhe shëtisnim edhe bënim pazare ku diun çfarë deri brenda orës 1 apo 2 të dhe nuk kishte shumë problem kurse tani që në orët e parë ne nuk dalim dot fëmijët nuk luajnë dot për jashtë në temperatura të nxehta pra që nga këto gjërat më të thjeshta dhe deri e puna që mbasen sektor të caktuar nuk punot, pra janë ulur orët e punës. Absolutisht orarët e punës dhe pastaj për këtë pjesën e riskut, sidomos në rrazin e bashkive të cilat edhe e kanë përjetuar, domethënë, përmbytjen apo thatësirën apo zjarret apo këto temperaturat shumë të larta, pa diskutim që duhet që të rishikohen prandaj dhe planet kur hartohen dhe masat ato përdisohen një në 3 vjet dhe e rëndësishme është që këto masa të cilat janë identifikuar me kontributin e vetë stafeve të bashkive dhe të gjitha institucioneve që i takonin këtyre bashkive, këto duhet që të futen në të buxhetohen. Kjo është shumë e rëndësishme të keni, futen në buxhetet të tyre. Ju nuk keni bërë një llogaritje, keni bërë thjesht nevojën që duhen. Po, ne të kemi bërë nevojën. Jo, po. Ndërsa në nivel kombëtar, kishte dhënë një shifër për Shqipërinë në një raport pak përpara. Okej, varet se si ka qenë fokusi i studimit. Kurse fokusi i studimit tonë ka qenë kjo që ne të identifikonin masat përshtatse dhe tashti kemi filluar me një bashkëpuni me një organizëm tjetër për të bërë kostimin e disa nga e këtyre masave, sidomos masave inxhinierike, ato ose që quhen të bazuara në natyrë bioinxhinierike, në mënyrë të tillë të cilët mosta, pra edhe ruajmë edhe mjedisin, por edhe të marrim masa për të përshtatur në ndryshimin klimatike. Duke parë planet dhe studimin që ju keni bërë dhe sigurisht njohjen e zonës, cilat janë sfidat më të mëdha që do të rendisni përse përket planit të themi të përshtatshmërisë për Shqipërinë, ose për këto njësi po themi. Okej, buxheti është një ndër. Po sigurisht që po buxheti është një ndër, por në fakt unë mendoj që ajo përkushtimi për të zbatuar që duke filluar që nga masat më të vogla, që nga krijimi i atij grupit, si thua, ndër bashkiak aty, me ato grupet e punës të cilën e krijuan për hartimin e këtij plani, ato të jenë dhe të vazhdojnë, që të shikojnë zbatimin e këtyre masave, që t'i përfshin ato në buxhetet e tyre, që të bashkëpunojnë me donatorët për të adresuar masat të caktuara për t'i kthyer ato në projekte për të zbatuar, dhe ajo që është më e rëndësishme është që të ndër ato planet të cilat ato kanë për zhvillime, planet zhvillimore të tyre, sigurisht që kanë masa infrastrukturore të caktuara. Aty ato duhet të integrojnë edhe ndryshime klimatike. Pra, në qovë se ndërtimi i një ure të caktuar kushton të x lek, por duke marë parasysh se si ndryshon, se aty ka për nëbyti, aty ka kështu, do të shritet. Pra, të duhet që të në një farë mënyre, duke parë dhe hartën e rezikut dhe gjitha këto që ne kemi parashikuar, duhet që të kostojnë dhe të parashikojnë edhe kostot ekstra që lidhen me evitimin e ndryshimit. Nëse unë do isha kryetari një bashkie që nuk ka shumë fonde, themi, po themi për të menaxhuar, çfarë opsionesh ka? Ka, po themi, qeveria qendrore për ju drejtuar, apo ka organizma ndërkombëtar që suportojnë, themi, dhe financiarisht këtë projekt? Po, shiko, ne në fakt si UNDP, në rolin ton që kemi pasur për të suportuar qeverinë shqiptare, kryesisht në përmjet Ministrisë të Mjedisit në kontekstin e ndryshimeve klimatike, jemi përpjekur që të suportojmë ata për të përthithur fonde nga mekanizmat financiar ndërkombëtar, si kurse janë ato të konventës kuadrës të ndryshimeve klimatike, nga fondi i gjelë për i klimës, nga fondi i adaptimit, si kurse është dhe ky projekt që ne bëm dhe jemi në proces nga fondi i gjelë për i klimës, po dhe nga fondi global i mjedisit, dhe ajo që farë kemi në plan
plan tani, domethënë duke parë që të gjitha bashkitë kishin një sër pikash të përbashkëta të problematikës në masa që ne identifikuam, mendojmë dhe synojmë, sigurisht që këtë do ta bëjmë edhe në bashkëpunim dhe me Ministrinë e Mjedisit, për të përgatitur një projekt dokument dhe për ta prezantuar në fondin e gjelbër të krimës për të përthithur fonde, ashtu si kurse kanë bërë dhe vëndet e tjera të Balkanit, Bosnia, Serbia, që kanë marrë fonde shumë të larta, për të adresuar problematikën e përmbytjeve, apo zjarëve, apo problemet e infrastrukturës që lidhesh me nga dëmtimet që janë shkaktuar nga klima, nga ndryshimet e klimës. Kështu që ne, si të thuash në projektin, a asum këtë synojmë, që tof planet fillojmë të zbatojmë. Dhe të suportojmë bashkit, dhe më thënë, për përthithje në këture fondeve. Një gjë dhe dyta, me që nëse jemi duke bërë dhe planin komtar të përshtatjes, do duam që disa nga masat që janë më shumë të rëndësishme dhe evidente, sidomos masat infrastrukturore, ti integrojmë në planin komtar. Duke qënë pjesë e planit komtar, dhe më thënë, bugjetimi, marja dhe financimi tyre, do tjetë pak më shumë në vëmëndjen e qeveris, dhe më thënë, qëndrore, dhe njëkohësisht të donatorve. Dhe ajo që ne duam të bëjmë tani në konferencën e palëve që mbahet në Azerbajxhan, të tetë këto plane, ne do t'i prezantojmë aty dhe do t'i dorëzojmë në sekretariatin e konventës për të qenë pjesë vizibël për gjithë donatorët dhe, si thuash, do të mundojmë të promovojmë dhe të nxisim dhe përthithjen e fondeve për zbatimin e këtyre planeve. Në fakt, për kështë pyetja para fundit, po do nisë aty ku e nisëm bisedën tonë. A kuptohet vërtet dhe nga kryetarët e bashkive dhe institucionet venda se serioziteti, po themi, apo ndryshime, a kupton ndryshime klimatike, pra, apo kupton vetëm emergjenca civile, se shpesher nga trot, pra reagimi shpesher, për ndryshime klimatike kërkoj një loj edukimi pak më të madhë, dhe sigurisht është pak sa sfidues e të vendosës prioritet ndryshime klimatike, apo jo? Pra ndaj është fytur NAP proces, National Adaptation Plan, ose Plani Komtarit për Shtatit, procesi, dhe nuk quhet një gjë që prodhove një dokument e vure në sirtar dhe ka që aty mbaron puna. Është një proces që kërkon, si kusht e të thashte, rritjen e kapacitete, forcimin, ndërgjegjësimin, qoftë në nivellet vendimarse, qoftë edhe të qytetarve dhe shoqërisë civile në gjitha dimensionet, rritjen e kapacitetëve shkencore, do të thënë që çdo gjë që prodhojmë, çdo mas identifikojmë ta kemi mbi baza shkencore dhe për të qenë më bindës dhe për vendimarsin, do të thënë për paraqitur gjëra që bëjnë sens dhe sigurisht zbatimi të ke fundit, në dhëmë pjesa e financimit, është shumë e rëndësishme për te i atyre, se sa të ndërgjishëm janë. Unë ju thash, kë ka që një proces dy vjeqar, dhe në fakt, kur ne u prezentuam të kërëtarët e bashkive, në fillim, sigurisht ishit skeptik. Se duke si diçka që shefëtëm në televizor, në fakt, televizorët e huaj, më asë e shqiptarë. Do shta u përpoqëm të flisim atë gjuhën e thjesht, ta bëni më të thjesht të kuptuarin e gjës dhe arritëm me mënyrën dhe metodologjit që ne përdorëm dhe me ekspertizën që patëm, arritëm që të kuptoheshim shumë mirë. Në fillim, kishte një ndrydhje dhe nga ekspertët që ata ishin në fakt shumë të mirë, ne mësuam prej tyre. Ata nga dhanë ide shumë të mirë, sepse i kishin prekur një jetën e përditshme, ato ishë përbaleshin me këto problematika. Mirë po, kur thua ndryshime klimatike dhe thua rrëshkitjet e dheut, apo kujdiun procesionarja e pishës, apo kujdiun se qëfar është duke si kur flasi për gjirat të ndryshme, për në fakt po flistim pikërish për ndikimi që ka ekstra për shkak të ndryshimeve të klimës dhe të tyri indikatorve. Dhe një pyetje fundit, ndryshime klimatike janë vetëm fatkesia, po janë edhe mundësi? Janë edhe mundësi, absolutisht janë edhe mundësi, dhe janë mundësi sepse, po themi një shumë i thjesht, duke qenë që temperaturat në stinë, në do të kemë dimra më të butë, më të ngrotë, konsumi energjisë do të jetë më i ullët. Pra, edhe për bizneset, sidomos për bizneset që zhvillojnë aktivitetet tyre në mjediset e brëndshme, dhe për ta, konsumi energjisë do të jetë më i ullët dhe këshu. Nga nga tjetër, në sektorin e turizmi, duke u rritur po zgjatja, sidomos për zonat veriore, turizmi do të jetë më evident, po dhe në zonat e jugut, më thënë shtrihet më shumë dhe sidomos, më thënë bëjnë zhvillojt ekoturizmi, veçanërisht për zonat që janë, për shumë zonat e mbrojtura, si që është, po themi, Llogaraja, po Karaburunia, po Vjosa, Grugderdhja Vjosa. Zona ku është më freskët temi të duhet të shkodën. Pra duke pasu, kështu ti mund të ashtu zosh dhe në stinën dhe në djetarë, do me thënë, kështu që
ka, do të thënë, pa diskutim ka benefite, ashtu sikur se ka dhe problematike. Por besoj edhe biznesi të reja kanë përshtypje. Absolutisht, absolutisht dhe do të ndryshojnë praktikat, do të thënë edhe mendësia të menduarit, të planifikuarit, të rishikuarit të gjërave dhe, po themi, që në praktikat bujësore, që janë, që nga mënyra e planifikimit dhe investime infrastrukturore, në vëndet e bashkimit Europian është detyrim që të bësh atë gjurmushmërin se sa një qeveri X harxhon për të adresuar ndryshimet klimatike. Dhe ky është një proces që do të bëhet në Shqipëri. Fatmirësisht, ne dëgjuam nga kolegët tonë të Ministrisë së Bujqësisë që Banka Botërore është duke bërë një projekt pilot tek Ministria e Bujqësisë dhe sipas OECD-s ka një ranking të masave përshtatse nga 1 deri në 4 dhe kur ti 4 është numri maksimal, kur një projekt për shembull është i pastër fare për ndryshime klimatike ai ka 4 pikë dhe ka një kosto të caktuar dhe ti në përqindjen se sa është buxheti i kësaj ministrie sa përqind ka shkuar për ndryshimet klimatike, sepse në fakt unë mendoj që në vendin tonë nuk është se nuk zhvillohen projekte që adresojnë çështjet e klimës, edhe të klimës. Por nuk është se a kemi vendosur atë zërin në buxhet të tillë, domethënë që dhe të bëjmë ranking, por kjo është një detyrim në kuadrin e integrimit evropian, por edhe të zbatimit të Marrëveshjes së Parisit, se sa vendet harxojnë, shpenzojnë për të adresuar qoftë redukimin e gazeve me efekt serë, qoftë edhe masat adaptuese. Kështu që hapa sapi do të vi. Në nënemi prap të kënaqur me hapat që janë ndërmarrë dhe me këtë ndërgjegjësim që bëm me këto 8 bashki dhe puna do të vazhdoj dhe me bashki të tjera. Kështu që do kohën e vetë çdo gjë. Patjetër. Zonja Dibra, më bëte vetëm të falenderoj dhe sigurisht të marrë nga ju dhe një premtim për një bisedë të dytë në momentin që të keni dhe planin e dytë për këtë pjesë, besoj. Faleminderit patjetër. Faleminderit shumë. Shikues të televizionit, s'kan pak minuta në shkëputje publicitare për të rikthyer për pjesën e dytë.